Sportistët Shkodran prezentohen me dignitet në kampionatin komtar të taekwondo për kategoritë e para të të rinjve që u zhvilluan në Pallatin e Sportit Faria Oti të kryeqytetit. Trajneri i Elion Puka mori pjesë me një ekip prej 10 sportistësh dhe një gjyqtar, Gramos Hasa. Pesë sportistë u nderuan me medaljet përkatëse, një vend i parë, tre vende të dyta dhe një vend i tretë. Suksesi i këtyre garave ishte Selma Uruçi, e cila zuri vendin e parë në peshën 47 kg, duke u shpallur kampione e Shqipërisë për këtë grup mosh. Në vend të dytë në peshën 37 kg e ndrit Çoka, Julia Xhaj po në peshën 37 kg dhe Ansel Maxhaj në peshën 51 kg. Në vend të tretë Aron Duka në peshën 41 kg. Ndërsa sportistët shkodran kanë lënë këtë aktivitet për të përgatitur për ato të radhës Duke synuar suksese të tjera